Gjonja dhe zotrin ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në Al po Televizion. Na e morën në qafë vajzën. Familjarët e Klesiona Muxhait, vajzës 19 vjeç e cila humbi jetën në maternitetin e Gjirokastrës, janë të shokuar. Mes lodhve dhe dhimbjes, ata kërkojnë drejtësi. E reja humbi jetën gjatë orëve të para të 13 nëntorit, pa kohë pasi kishte sjellë në jetë fëmijën e saj në maternitetin e Gjirokastrës. Lindja kishte qenë me operacion dhe sipas familjarëve, e reja ishte ndjekur nga doktor Dëshamir Demiri, ndërkohë që ka reaguar me njërë pas ngjarjes edhe spitali Gjirokastrës. Një 20 vjeçare humbi jetën në salën e operacionit. Ngjarja ka ndodhur në orën 3 në maternitetin e Gjirokastrës, kur Klea Muxhai 20 vjeçe humbi jetën teksa po linte. E reja nga fshati Zhulat ishte shtruar një ditë më parë në maternitetin e Gjirokastrës dhe mjekët e obstetër nuk dhanë garanci për të lindur vetë, duke e futur atë në salën e operacionit. Familjarët e 20 vjeçares Klea Muxhai, e cila ndroi jetën në orët e para të mëngjesit të sotëm si pasojë një komplikacioni, kanë reaguar menjëherë pas së ngjarje. Ata kanë bërë fajtor indiferencën e treguar nga stafi infermerori i maternitetit të Gjirokastrës. Në dëshminë e tyre familjarët e të ndjerë kanë shprehur zemëratën e tyre për atë çfarë ndodhi dhe dëshmitë kontradiktore të infermierëve para dhe pas vdekjes së 20 vjeçares. Infermierët e turnit e kanë lënë nënën 20 vjeçare të vdiste pasi ato ishin të angazhuara në smartphone-t e tyre, duke u marrë me Facebook dhe jo ti përgjigjeshin Kleas, është përgjigjur i revoltuar kunati i së ndjerës. Familjarët kërkojnë hetim dhe vënien para ligjit të përgjegjësve të kësaj tragjedie familjare. Infermieria thotë që ka pësuar, ka patur bllokim në frymarrje, tha edhe vdiq. Më lajmëruan doktorin, tha, dhe nuk ja hodhi dot. Doktori e kishte futur prapë në sallë të operimit për erë të ditë. Tani është neglizhencë, doktori është kjo, dhe mund të ndodhë kjo që di kështu. Dhe neve na ka lajmëruar në orën 4 e gjysmë, domethënë na tha në shtyrën, ndërsa ajo kishte mbaruar punë më shpejt se tani kjo është, infermierët nuk marrin një qëndrim. Njëri thotë ka pat hemoragji, tjetri thotë nuk ka, nuk e di si na iku, pacienti atë ishte në rregull. Tani janë tre infermierë me tre ashtu të ndryshme. Çfarë ke ti? Unë e kam nusën e vllajit. Është kulmi se nuk ka një infermier që të marrë të thotë përgjegjësi se është një neglijencë pa parë mjekëve, nuk e di duan se çfarë duan të mbulojnë, ata e din. Mungesë mjekimesh, kanë haruar të bëjnë një gjelpër që duhet pas operimit. Unë jam vjerri të ndjerës. Vajza ka qenë 7 zanë, kam qena 9 muaj. Kemi lidhë me doktor tashi, që në fillim dhe deri në momente që i ka operuar. Ka thënë, më dhërëm që ka marrë këtu, më ka thënë që duhet të bëhet operim. I thash, dakor të bëne, e bëj. Doli për një orë, më thotë, çdo gjë mirë, bebi është mirë, është 2500, vajza është mirë. Është futur gruaja, brëna, sa dole në alpoz dhe sëpër i poli. Më foli nusja, o ma jam mirë, i tashu të keke mami nesër, o të vi mami me djalë në duar, i tashu edhe bebi ne kemi mirë, i tashu. Në bajti dhe djali, kunati vajzë djali, e pa dhe a i kledionën, e pa, i tha, o klea që bërë, i tha mirë, i tha. Në orën në tre më thonë që është përkejsuar, në orën tre. Dhe në orën 4 gjysëm marrën telefon. Më shkoj më njatë e bebi, ki kje bebi po, këse u e falë bebi në 2 kile gjysëm. Më tha mua alo, tha flasë me maternitetin, po, i tha shu. Më tha që u përkejsuar në ufja, si kun, i tha shu. Erdhëm këtu me bra, pu futa brëna, se gjeta duhet hapë, nuk pjeta më. Bajta atje, nuk më lëni të futesh. A doli doktori, ato i fermere, më tha mua që na i ku në përduar. Si i ku në përduar, i tha shu. Kur vajza ke mirë, i tha shu. Gratë e tjera që kanë gjënë për lindje, thonë që nusja ka patur dhimbje dhe nuk ka patur njerin në gna infermieret në kra. Ka patur bërtiste dhe nuk... Kemi aparatura, marazi, me fjallë në gojë, lagin buzën. Tuaj që thamë, më fonë... Më fonë pasaj, jo në thoshin kështë e muragji, jo fjallë në të tyre, i fermere. Gjumi ma se kanë qënë në Facebook për në një... Kur vajza i më dollim i në operimi dhe u vajta e pash me si të misi, ka mu si të miki këshu. Vajza jote? Êshtë nusja imi. Nusja imi. Shmoshki. 19 vjeqe, në mars më mushe 20 vjeqe. E gjithë e lindjen e parë, ta i... Unë jam gjagjeshe vajzës, se prumë vajzën me dhimbje, edhe futi doktori brëna i bërë eko, në ata pastaj për operacion, se është fëmija keqë. Mirë i thamë dhe neve, u futë në operacion, doli në operacioni, në thanë që doli mirë, vajti dhe gjishja e pa, ishte mire bukur, i foli dhe nusja. Kjo ngjarje ka nxitur drejtorin e Spitalit Rajonal të Gjirokastrës të jap shpjegime. Kreu i spitalit, Sokol Feruni, i ka shprehur ngushëllimet familjarëve për humbjen e së ndjerës, e cila është trajtuar në mbrëmjen e djeshme.
Me njerë, sa po është paraqitur në spital, 20-vjeçaria është asistuar nga mjekët dhe ka sjellë në jetë foshnjën e saj shëndoshe mirë. Pas ndërhyrjes operatore, Erea ka patur komplikacione të rënda dhe me gjithë përpjekjet e mëdha të stafit mjekësor, nuk ka arritur të mbijetoj. Pritet të kryet ekspertiza mjekologjore për ngjarjen, është preoferuni, duke shtuar se spitali Gjirokastrës siguron qytetarët që stafi i kualifikuar i spitalit ton është në shërbim 24 orë për gjithë pacientët. Me dhjetra qytetar në këtë kohë të pazakont që po jetojmë i drejtojnë çdo ditë klinikave private, qytetarët ankohen se në spital nuk kryen të gjitha analizat, ndaj janë të detyruar të drejtojnë klinikave private. Me dhjetra qytetar i drejtojnë çdo ditë klinikave private, situata në Gjirokastër është e rëndë. Qytetarët ankohen se në spital nuk kryen të gjitha analizat, ndaj janë të detyruar të drejtojnë klinikave private. Nga spitali na dërguan këtu. Dyshoj se jam me Covid. Nuk na i bën në shtetror, na treguan privatin. Në kone parë që ishte, i bën të spitalit të tëra analizat. Kurse tani, na treguen privatin. Unë s'kam para taj vetën privat, që vetën privat? Nuk mund të tyron të vetën privat taj i mua. Ja, bëjmë një ku erda në spital, më drejtua në spital. Këta thënë në spital i s'kemi, të bëjmë një ku privat. Sa ka që në spitalin rajonal Omer Nishani, kryet triazhimi për pacientët e dyshuar me Covid në disa ambiente të veçanta. Ky shërbim ka funksionuar dhe më parë, qysh kur nisi pandemia e Covid-19. Të infektuarit që ka nevojë për trajtim spitalor, dërgojnë drejt kryeqytetit, ndërsa pjesa tjetër më e madhe në numër e pacientëve marrin trajtim në shtëpi. Doktoresh Drita Hita në një prononcim për Alpo Televizion ka kërkuar nga qytetarët ndërgjegjësim. Hita ka shpjeguar dallimin mes gripit të zakonshëm dhe pandemisë COVID-19. COVID-19 është një lloj gripi, si të gjithë gripet e tjera, ndoshta është pak më i vështirë dhe kalon pak më i vështirë se sa gripet e tjera, po gjithsesi ai duhet parë dhe duhet trajtuar si një grip i zakonshëm. Vetë COVID-i shfaqet në tre forma, në paraqitet në katër forma, i lehtë, i mesëm, i rëndë dhe shumë i rëndë. Forma e lehtë dhe forma e mesme trajtohet nga mjeku i familjes. Gjithë personat që paraqesin shenjat e para të gripit, për shumë një temperaturë, një rrufë, një kol, një lodhje muskulare, paraqiten direkt e mjeku i familjes për të kërkuar ndihmën e tij. Nga kontakti që kanë me mjekun e familjes, vetëm ai do t'i orientojë në bazë të dhënave që kanë në kartelën e tyre personale, do t'i orientojë se çfarë duhet të bëjnë dhe si duhet të veprojnë, si duhet të trajtohen për të mos e rënduar situatën, për të kaluar në fazat apo në format më të vështira. Shërbimi i AŠK-s në zyrat e Adisës është mbyllur, shkak është bërë prekja me Covid e tre punonjësve të këtij shërbimi. Në këtë periudhë duhet të shmangen pa diskutim radhët e gjata dhe pritjet. Jo të gjithë qytetarët kanë akses për të përdorur internetin. Ndaj shumica prej tyre i drejtohen zyrave të Adisës. Qytetarët dynden për të marrë shërbime gjatë kësaj periudhe. Numri i personave që frekuentojnë këtë shërbim është ulur për shkak të pandemisë. Një prej shërbimeve, ai i AŠK-s, është mbyllur pasi punonjësit kanë rezultuar pozitiv. Qytetarët nuk janë paraqitur në te Adisa duke pasur parasysh edhe pandeminë që është përhapur kohët e fundit në Gjirokastër, duke qenë se Gjirokastër tani është zonë kuqe, edhe qytetarët nuk janë më në numrin që ka pasur përpara. Ka edhe qytetar që aplikojnë vetëm në portalin e Albania, por ka dhe mosha e madhe për shembull që nuk mund ta aplikojnë dot vetë atë dhe as dhe paraqiten tek Adisa për të asistuar të shërbimi portalit e Albania. Zyrat e Adisës janë përballur gjatë muajve të verës me një numër tepër të lartë të personave që kërkonin të merrnin shërbimet aty. Por tashmë apelohet që qytetarët të tregojnë të kujdesshëm, pasi edhe numri i stafeve të prekura është gjithmonë në rritje. Shohim në zhvillimet ndërkombëtare, nëpërmjet një lidhje telefonike prapa Francesku ka uruar Joe Biden për fitoren e tij në zgjedhjet presidenciale të SBA-s. Nëpërmjet një lidhje telefonike, Papa Francesku ka uruar John Biden për fitoren e tij në zgjedhjet presidenciale në SBA. Bëhet e ditur se Papa Francesku e ka falendëruar kandidatin demokrat për lavdërimet që i ka bërë për rolin udhëheqës të tij, për të promovuar paqë, ripajtimin dhe lidhjet që bashkojnë njerëzimin në mbar botë. Joe Biden do të jetë presidenti i dytë katolik në historinë e Shteteve të Bashkuara. I pari ishte John Kennedy, sa papa. Nga ana e tij, Biden shprehu dëshirën për të bashkëpunuar në bazë të besimit të përbashkët, në dinjitetin dhe barazinë për të gjithë njerëzit. Në çështje si kujdesi për të varfërit e brak për krizën e ndryshimit të klimës dhe për të mirëpritur dhe integruar emigrantët dhe refugjatët në komunitet.
Kreu i organizatës botërore të shëndetësisë paralajmëroi se COVID nuk është lodhur dhe ai u bëri thirrje vendeve që të jenë të kujdesshëm në adresimin e çështjes, ndërsa ato raportuan sot një tjetër rekord të infektuarish dhe viktimash nga COVID-19. Kreu i organizatës botërore të shëndetësisë paralajmëroi se koronavirusi nuk është lodhur dhe u bën thirrje vendeve që të jenë të kujdesshëm në adresimin e çështjes, ndërsa ata raportuan se një tjetër rekord të infektuarish dhe viktimash nga koronavirusi. Ne mund të jemi lodhur nga COVID-19, por ai nuk është lodhur nga ne. Vendet evropiane po luftojnë, por virusi nuk ka ndryshuar ndjeshëm dhe as masat për të parandaluar atë, tha shefi OBSH. Sipas Spitalit Universitar, 52.200.000 njerëz në të gjithë botën janë të infektuar me koronavirus dhe numri i të vdekurve ka arritur pothuajse 1.290.000. I vetëm ngushëllues është numri i të shëruarve. Vendi më i prekur nga koronavirusi i ri në terma absolut mbeten Shtetet e Bashkuara, me më shumë se 10 milion raste dhe pothuajse 241.000 viktima të ndjekura nga India dhe Brazili. Sa i përket Europës, shteti më i goditur është Franca, e cila javën e fundit ka njohur një rritje të frikshme të infektimeve dhe vdekjeve, duke detyruar qeverinë e Parisit të rifuz vendin në karantinë. Të nderuar televizionistë, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ Lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.